Mbi 100 persona u arrestuan në Turqi me dyshimet se kanë lidhje me militantët kurd. Mes të arrestuarve janë edhe politikan, avokat dhe gazetar. Arrestimet në juglindje të Turqis vinë më pak se 3 javë nga mbajtja e zgjedhjeve presidenciale dhe parlamentare të 14 majit. 110 persona janë arrestuar nga autoritetet turke, pasi akuzohen se kanë lidhje me grupin militant të Partisë së Punëtorëve të Kurdistanit. Sipas ligjvënësit nga Partia Popullore Demokratike Tayyip Temel, politikan, përfshirë edhe antar të partisë së tij, gazetar, artist dhe avokat, janë në mesin e personave që u prangosën në Diyarbakir mëngjesin e së martës. Shumica e arrestimeve janë kryer në Diyarbakir, qytetit më të madh të banuar me shumicë kurde në juglindje të Turqisë. Policia turke ka zhvilluar bastisje edhe në 21 provinca të tjera, duke shënjestruar persona që akuzohen se kanë lidhje me militantët kurd. Operacioni ka ardhur më pak se 3 javë nga mbajtja e zgjedhjeve presidenciale dhe parlamentare, që paraqesin sfidën më të madhe zgjedhore për presidentin Recep Tayyip Erdogan, që kur partia e tij për drejtësi dhe zhvillim erdhi në pushtet në vitin 2002. Erdogan shpesh ka akuzuar Partinë Popullore Demokratike se ka lidhje me Partinë e Punëtorëve të Kurdistanit, por forca politike i ka hedhur poshtë akuzat. Muajin e kaluar, Partia Popullore Demokratike nuk prezantoi asnjë kandidat për zgjedhjet presidenciale të 14 majit, por ofroi mbështetje për rivalin kryesor të Erdoganit, Kemal Kılıçdaroğlu.